Mos ju frikëso as Kurti, ma njamen, as Kurti, as bombës atomike, as hidrogjenike, as biologjike, frigu gjynahit tënd. Frigohu gjynahit tënd. Dhe mos e lut kërkandi, as kandi mos e lut. Lute Allahun Xheleshanu, se çelësat janë n'dorën e Allahut Xheleshanu. O Allah, ashtu si na i çele sytë e zemrës, në sytë e ballit na i çele në sytë e zemrës, ta shohim vërtetën si vërtet dhe ta ndjekim dhe ta shohim pavërtetën si pavërtet të largohemi. O Allah, kush e don mirën kësaj fesë islame, jepja të mirët e kësaj dhe asaj bote. Kush e nuk e don të mirën kësaj fesë islame dhe muslimanëve, ti o Allah din si të hakmirresh për ta. Për të kaluarën thoni estagfirullah, estagfirullah, kërkoni prej Allahit falje. Për tashmen thoni elhamdulillah, për tashmen thoni inshallah. Për të kaluarën thoni estagfirullah, inshallah Zoti na i ka fal gabimet. Për tashmen thoni elhamdulillah që jemi gjallë dhe kemi mundësi të ndryshojmë. Dhe për tashmen thoni inshallah, inshallah Zoti na i ka pranu të lutjet tona.